Një special duhet të jetë një qitës i shkëlqyer, prandaj orët e përgatitjes në këtë drejtim janë të shumta. Kështu përshkrueshin në një reportazh të Zoom-in orët e stërvitjes në poligon të forcave komando, pjesë të cilave ishte edhe me Vjol Bilo. Reportazhi xhiruar në maj të vitit 2016 tregon si përgatiten specialet shqiptar për të përballuar misionet luftarake, stërvitjet dhe rrëfimet e efektiveve të repartit elit të ushtrisë shqiptare. Një prej rrëfimeve është edhe ai nën oficerit me Vjol Bilo, i cili tashmë është i shpallur në kërkim si autori dyshuar i vrasjes së Fabiol Gaxhës, si dhe plagosjes së Ervis Matajt dhe Elion Hatos. Në këtë dokumentar ai shpjegon llojet e qitjeve dhe i demonstron ato. Shtrimet e radhës janë qitja pengut, përzgjedhje objektivash dhe qitje vertikale. Gjitha qitjet janë precizion shpejtësi. Duket se tiparet e një qitësi të mirë, precizion dhe shpejtësi, Bilo i ka shfaqur edhe natën e konfliktit në Ishblok, ku u vra një person dhe u plagosën dy të tjerë. Nën oficeri me Vjol Bilo është njëri nga 30 themeluesit e forcave speciale shqiptare, i cili ka marrë pjesë në misionet paqëruese në Republikën e Kadit në Afrikë, Irak e Afganistan.